Zbulohet receta fantastike që zhduk rrudhat si me magji brenda ditës. Shumë prej nesh luftojnë me rrudhat dhe kjo është arsyeja pse kemi arritur të përdorim produkte të shtrenjta me plot substanca të dëmshme kimike. Në vend të kësaj është mirë të provoni mjete natyrore. Bëni këtë krem të thjeshtë i cili heq rrudhat dhe e bën lëkurën tuaj më të bukur. Gjithçka që juve do t'ju duhet është një lugë çaj lëng limoni, një lugë çaj mjaltë, një lugë çaj arrë myshku, një lugë gjelle pluhur kanellë. Përgatitja dhe përdorimi. Përzieni të gjithë përbërësit në një tas derisa masa të bëhet bashkë. Aplikojeni në fytyrë dhe lëreni për 10 minuta. Sigurojeni zonën rreth syve dhe gojës kur aplikoni ndonjë krem. Përbërësit në këtë krem do të veprojnë si qetësues për lëkurën tuaj. Dhe kështu do të shikoni se rrudhat do të zhduken si me magji.